Ismet Çakorja, babai Bajram Çakorjas, në një dalje publike për mediat më datë 29 gusht, vetëm 4 ditë para se të vritej, jo vetëm i doli në krah të birit pas atentatin ndaj Alban Brucit, por u shpreh se shteti dhe bandat ishin qepur nga pas familjes së tij. Ai foli me emra konkret duke akuzuar edhe policinë që, sipas tij, ishte i lidhur me bandat. Sa herë kishte vrasja apo atentatin në Shkodër, sipas Ismet Çakorjas, i pari që merri në pyetje ishte ai dhe djali i tij, Bajram Çakorja. Familjes time i është qepur shteti dhe bandat në shtëpinë. Nuk ma lejnë djalin rehat. Ka ndodhur ngjarja para 4 vitesh kur vran Arjan Ferracakun. Më thirrën mua. Arjan Ferracaku është një pijem. Më kanë thirrur mua me gjithë djalin. Më kanë rreshtu bashkë me ata kriminalët. U vra Fatos Ferracaku. Më thirrën prap bashkë me djalin. U vran Bilalt që i kam komshi prej 100 vitesh. Më thirrën prap mua. U vran Bajrat që e kena pas të trashëguar shoqërinë, më thirrën mua. Çdo ngjarje që ndodh në Shkodër, më rrethot shtëpia. Tani në fund gjuajtën me armë djalin e Lat Brucit, sikur djali im është autori i krimit bashkë me personin tjetër. Unë Lat Brucin e kam mik, që nesër me martuar djalin Lat Brucin e kam në qoshe të vendit, bashkë me shoqërinë time, se njihem që fëmijë me të. E kam mik zemre, deklaroi atëherë Ismet Çakorja përpara se të vritej.